Përshëndetje. Përshëndetje. Sikurse kemi falemëruar dhe më parë dhe sikurse jeni dhe ju dëshmitar dhe gjithë populli i Lezhës. Banda e rilindjes prej kohësh pas mbushën gjithë Lezhën me dropë. Si shpërblim tani kanë marrë nga kryesadisti i Shqipërisë porosin për të dhunuar qytetarët e Lezhës për të deformuar votën e qytetarëve të Lezhës. Dhe për këtë kanë mbështetjen e policisë drogës në ndërveçje hakit drogës. Ju e dini që është kërkuar dhe nga ministri zënësimi i shefit komisariatit këtu, një emrim politik, një kandidat, një pushmëri i kandidatit dytë rilindjes ndihmër, cili bashkëpunon ngushtë me gjitha persona, shumica të tyre që janë në kërkim. Dhe kjo që nuk ka ndodhur, sepse sipas hakit drogës nuk ka provat mjaftueshme. Vetëm kur vriten njerëz, ndoshta hakit droga mund ta marr pak më seriozisht këtë çështje. Nuk dua të kthehem në rastet e kaluara, sepse ky është rasti i përsëritur. Por sot në ditën e zgjedhjes, në festën e demokracisë, ta bandit me armë secili, Samuel Ndoka, i dënuar dhe në kërkim sipas informacionit tim. Don Ndoka, i dënuar dhe në kërkim. Dhe Gent Sakica, sot në Shëngji, kanë sulmuar në armë, kanë qëlluar dy herë, jo një herë, si që thotë policia në rogës, dy herë, drejt aktivistit të lësis, zotit Florian Bushku, dhe kanë goditur edhe me pistolet në kokë, nuk ka nevojë të shikoni shenjat e tij. Kjo ngjarje ka ndodhur vetëm 70-80 metra larg qendrës së votimit në Shëngjin, që është qendër e rëndësishme, dhe ka ndodhur në mes të ditës edhe një ditë plot me diell dhe ku ka pasur mjaft edhe dëshmitar. Zoti Florian Tusha ka qenë i shoqëruar nga zoti Gjovali Tusha dhe nga zoti Bernard Bosch. E gjithë kjo ngjarje kriminale u tre bandit me armë personojnë, vonojnë, godasin aktivistët e LSI-s për të terrorizuar jo thjesht ata, por gjithë popullin e Shëngjinit dhe të Lezhës, që të vazhdoj të qëndrojnë në nështruar ndaj bandave të rilindjes, me qënë se kryesadistit nuk i dalin më shumë se 25 mandate nga vullneti lirë i qytetarëve shqiptarë. Dhe në këto kushte, du t'ju them, e para, ka marrë në Lezhë se u kam dhënë fjalën lezhanëve që do të dalë e do të mbrojë popullin e Lezhës nga bandat e rilindjes, në rast se policia e hakit drogës bëhet palë me bandat e rilindjes si që është bërë sot dhe si që është bërë gjatë gjithë kohë dhe dhe gjithë Lezhës. Tani do të shkoj bashkë me zotin Florian Dushku, bashkë me zotin Gjovalin Tusha dhe bashkë me zotin Bernard Vokri në prokurori. Do të bisedoj me prokurorin e përgjithshëm, që të merren masa serioze për ndalimin, arrestimin e këtyre banditëve të rilindjes, por njëkohësisht do t'i kërkoj prokurorisë që të ndjeki edhe çështjen e policisë së Lezhës, pasi policia mban përgjegjësi edhe për mosveprimet e saj, për më tepër, për manipulime, për falsifikime, apo për qëndrime fërsisht partijake dhe politike, si që ishte rasti i deklaratës së policisë drogës në Lezhë pak më parë. Është qëlluar dy herë, jo një herë, janë dy gëzhoja, nga dy armë të ndryshme, nuk është një. Ndaj policia drogës, hakit drogës, urgjent të dorëzoj dhe gëzhojën tjetër. Njëkohësisht, duhet të bëj ditur që ka marrë këtu me gjithë eskortën time dhe do të qëndroj këtu deri në fund sa të numërohet çdo vot lezhanit dhe nuk do të ndalemi para asgjë për të mbrojtur votën dhe dinjitetin e gjithë qytetarëve të Lezhës. Kryesadisi i Shqipërisë kërkon që gjithë Shqipërinë, përfshirë dhe Tiranën, për qytetin e Shqipërisë, ta kthej në këtë mini Sicili që e ktheu Lezhën gjatë tyre 4 viteve, siç e dinë gjithë qytetarët lezhianë. Jo vetëm që Shqipëria po e thot fjalën e saj dhe po e thot me forcë, prandaj kryesadisi është egërsuar dhe u kërkon banditëve që mbushin Shqipërinë me drogë në këmbim
që të dhunojnë gjithë ata të cilët do shprehen dhe po shprehen me votën e tyre kundër kësaj platforme vune ndaj demokracisë, ndaj institucione, ndaj shtetit dhe ndaj qytetarëve, por njëkohësisht i bëj ditur çdo qytetari të Lezhës për çdo shqetësim që ka, të më njoftoj më njëherë këtu dhe unë do të jem kudo bashkë me sportutime, bashkë me gjithë burrat e trinë të Lezhës për të tregu vendin banditëve që nuk ka treguar dot policia e drogës. Sot është ora finale që Lezhë t'i kthehet qytetarisë dhe normalitetit dhe i ftoj gjithë që ne votojmë. Duke filluar nga qytetarët e Shëngjinit, askush nuk do guxoj ta prek votën e tyre dhe le të guxoj po do ta prekë. Dhe kudo në të gjithë Lezhën. Lezhë do të thotë fjalën e saj. Unë nuk ju them sot votoni për Lëvizjen Socialiste për Integrim, absolutisht, po ju them dini votoni për lirinë dhe për dinjitetin tuaj. Nuk mund të jetojnë fëmijët tuaj në terrorin e bandave të drogës të rilindjes. As në Lezhë, as në Puk, as në Çerepias të Beratit dhe as gjikundi tjetër në Shqipëri. Dhe për çdo dhimbje që shkaktohet nga dhuna e sadistëve të kryesadistit, për çdo pikë gjaku që shkaktohet prej tyre,